Në kuadër të ditës ndërkombëtare të Hixhabit u organizua një aktivitet nga Myftinia e Shkodrës me fokus mbulesën e shenjtë për fenë islame. Takimi me karakter informues intelektual ishte I konceptuar edhe si një shkëmbim për vojash mes të pranishmëve. Zamira Puka, mësuese në profesion, është një nga katër femrat e para të mbuluara në Shkodër që pas rihapjes së besimit. Për mua ky vit nuk është një vit I thjeshtë, për mua për mbulesën time është një vit jubile, sepse unë këtë vit mbushi 30 vjet mbulesë. Du me falenderu dy mësuesat e mi, që kanë kënë shkak që unë të ndjeki këtë rrugë sot. Një ndër to, është myftiu I parë I Shkodrës Hajefe I Koqa, mësusi jemi I parë që më ka mësu namazin, dhe mësusin tjetër, por dhe I ka vendin si me kënë mësusi I parë, nuk është e lehtë të jesh mirënjohëse mësuesave tuaj. Hafiz Manin, Hafiz Suleman Krajën, hoxha I dikurshëm I xhamisë Kirasit, xhamisë vjetër të Kirasit. Mëtej në takim referuan edhe teologja Jetmira Plaku dhe sociologja Arjeta Pelinku, që bashkëndajnë mesazhet e tyre për hijabin. Po të hedhim një shikim në traditat e feve apo të besimeve dhe librave hynorë, në Teura dhe në Ungjill, do të shohim se edhe aty figuron mbulesa për femrën hebreje dhe për femrën kristiane. Bile ka pas të femrat hebreje, ato le umbuloshin të gjitha dhe leshin vetëm në zonin e Palestinës së sot, me leshin vetëm një sy të hapur, dhe kjo nënkuptonte që ajo femër ishte embuluar dhe ishte besimtare hebreje e devotshme. Ndërsa në traditën e krishterë, ne shohim edhe sot motrat e nderuara murgesha të cilat mbartin shami. Pra kjo do të thotë që me ardhjen e fesë islame dhe me zbritjen e librit të fundit Kur'anin famlart, nuk është një diçka e re mbulesa, por përkundrazi ajo është një mbështetje dhe një forcë më shtytse për t'i treguar dhe me forcën më të madhe vendin që I takon asaj e cila hedh këtë petë, që është femra. Allahu është tek ne ashtu siç ne e njohim atë, është tek ne ashtu siç ne e dim atë, është ashtu siç ne e duam edhe kemi bindjen se ai është aty për ne në çdo lloj situate. Dhe në momentin që në ky vendimi jonë për të mbulu, edhe për të zbatu këtë urdhëris, se cila për nësh ka një ndjesi unike që nga njëherë është e pa mujtur të përshkruhet me fjalë. Hixhabi përfaqëson simbolin e veshjes së grave muslimane.